Ne jemi zekon, për ju jemi zekon. E pushtetit vendor, të të heqe policin, të stabilizohet veni, këtë kënejt të qonë njerëzit, për në të shmenit mi, për të kërin traumë fmit. I bëjmë tjithë dhe njerë, kërë ministrit, dhe të përshet direktaj, edhe ministri. Se kërë që përshet në gjithë të nxarje këtë kënejt. Ja! Kjo është me dhëmë të shtërngumi, nuk ka pulë shfare. Pulë që është me dobet. Se akuzoni Gjelal Mzion për të rikërkoni që të vikë, ndërkoha i është larguar nga detyra. Gjelal e ka po këtë punë pasë të largohet. I ka rëgudu të këmendët që ka 3 vjetë. I ka bo letra pa tjeni në banorve. Ka narë një erëzit qdo ditë me makinët dhe me bicikleta këtu, që po boli këtu, ja përrujmë të pyjet. Pyjtën tonë të thështë, nuk jetë jujet. Që po si pyjt Shkon Gjermania, Italia, pyet me tik menja. Nuk lekuj me tik pyet. Gjelali, që da bojim, fa një minut. Gjelali, që da bojë thërtojmë lumë që kezës. Ka apsie sot të dush. O të vitë një e spital këtu, këne të helmonat gjdo ditë që kemë spital. Se kështë të Gjelali. Keni komuniku me kretari në ri të bashkisë, zotin Rakit Sun? Kemi komuniku, po kretari ri, nuk i di akoma këto sekretet e Gjelal Mziut. Nuk i di akoma. Kemi shku ke këtë rëri, që të bujaj, që të bujaj, ku Gjilal Mziu ka marru që të dokument, i ka mërë Gjilalit dokumentat, që të bujaj Rakip Sulit është, të që kishë pijat i pi kafe Gjilalit, jorë joj, bëjmë thiri qeveris, o atë vita mëllë këtë qeshti të këne, o të të mësëm të mamësim, vlohër atje. Që të pesin një mujnë, për të bujaj, ja erdi, erdi e vru trushten. Kjo e Rakip Suli. Njafka, njafka, të shika njafka. Për ka thonë një mujë, të ka thonë njafë. Gjelim Gjilalit neve. Gjilalit ka bo gjithë. Ka bo Gjilalit 150 milion dolarë.